Jo, Leo se. Bravo. U, ka kjo to- loja jote, kjo se bësha. E fundit kena kaf. Provoj këtë peshit o brother. Bro, me. O, ka plasken e koçka, do çuna hera parë, ka plasken e koçka. Prit, prit. Roxhi, Ha. si the ta ajo loja s'kap, the? Te loja Po, jote, the. Jo, po se më thash kap. Si, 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 si? Kap, kap ke ke lojë thash. A thash kap, po çuna. O, qa menaxher jam. Për zotin e madh, mirë si thash në foto ke peshit. A thash kom një parandjen. Një minut, një minut. A thash se kom një parandjen Po se të leti fitoj. tani para ndjenjën A, tënde. për zotin thash, o burr. Për zotin thash, foto ke peshit kom parandjen. Për kokë tim, o çuna thash është o çuna. Komentoni, kthej live-in, kthej live-in mbrapsht, kthej pak live-in Po mbrapsht. ti the te peshit. Po, Te O këta- zemra thash te futu këta se kom kur një në botë. parandjen. O vlla, nuk thash futu ku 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 thash ku futu ku dush, kam një parandjen të kapim lek. Po çuna thash o çuna, a po bëj dhe ato. E po zgjedhja kujt ishte? O zemra, unë thash futu ke peshk, o vlla, E nuk kujt thash unë. ishte zgjedhja? A zoti i madh, o zoti i madh. Shpjegoni atë çuna. Sheku i ka për 700 euro shta, 700 euro pa e pa, 700 euro. O që na komentoni pak ata shumë më burr. Shpjegojani që nga menaxheri i ka këto lekët. Ti te cilit pesh do shkoje? Për kokë time tash po do ku duhesh o burr. Po, po ti- mi s'ka kush pesh? tash ama unë ka plek. Ti nuk the te këta. Për kokë time tash Ue ku kam duhesh. mirë atë 1400. Wow. O Shënë një çuna, mirë mos aty. më lini kështu mua tani sikur s'kam merit. Roxhi tha shko te peshit, po këtu kishte shanse të shkonte. Se këtu dihet që s'fiton. A e pesi tha, nuk fiton këtu, tha, s'ke shans. Ua, qa tu bo kjo re? Çka çka ke me gjatë tash i ke pesë të bëjmë lekë o burr. O ti Roxhi, ti the këtu s'fiton. Se jam mirë mu këtë. Futu shkruj pak Steve, futu. Hajde edhe një. Për zotin mu i thash shko futu. Për kokë time po, këtë i thash, pra më futu ku duhesh o burr, po s'ka gjë, s'ka gjë, mos e vitni mene. Jam mësuar të vujt. S'ka gjë, nuk ka E gjë. pra Besian. Thuja pra. Po vlla, i thash futu ke peshit marr burr, ane ju apo hik, s'foli mo, hik. E po po. The te peshit, po jo këtu. Hik se jam i ërmush Qa të tash bo ka kjo, hik sorry. Qa ke ti unë, që duhet ty qa bo kjo? Lerat, Po hajde mushe një. Ana kam bo lëmsh, po pritë po se kom shkrit gabim në WhatsApp apo. Në Facebook a ke bashtu, Rox? Po. Jam po na lëmsh. Hajde më jepi dhe ty, mos e lër me kaq. Foli, foli. Foli, foli. Hajde edhe një. Hajde se pas gjetë më potencial më. Nese, Bravo. A tash ka dorë peshku sot do çuna, ka dorë. Prit, prit, mi, më luj, më luj, më luj, më luj. po, Menaxher. Ka mjafton, s'ka mos thuj ma i zoti, mos thuj, nuk e mos thuj. Mos më thuj bravo qoft, mos më thuj, s'e kam qef. Mos bravo. më mos më thuj faleminderit. Jo, s- nuk e pranoj. U ti çfarë të bëj kjo total? Puta, vje fsharra. Bën mikrofoni o dini. Në rregull është. Që zonë Dion, dini, që zonë telefonit. Do ju njoftojmë atë. Bravo. Tek dorë menaxher, unë nuk e di jam i vapon. Edhe një. Të ta dhe fsharra. Peshit për zotin, Allah. Piti mini mini të menaxher. Po menaxher, nxit o menaxher o burr. Ja poshtë, tash poshtë. Edhe për kokë time kam qenë të shtypsh aty. A, menaxher se në një, mu më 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 bosh miliarder. Po që jeti, derr. Po, më ku e ke? Vaj. Ke thonë, kur t'i bëjmë 4.000 të blesh karroca. Po, po, po. A thesh ashtu, a tha që ashtu e çuna? Apo më bon vesht mu? Ti bëj mirë. Më një që ashtu i kena sigur tani. Bravo. Fiksi ma gjithë. Hajde bëj bingo, bra, e, një bingo të fuqishme, bra. Ah, më i harroj fare. Hajde edhe një. Çuna bëni like, ju të YouTube-it bëni pak like, o çuna taksirat, like. Ata kishte të shikojmë rosat e tua. Ua, qa që di, e ka ble menaxheri o njerëz. Do e bleva me që the, po. Lidhi dhe vezë. Lidh, veç lidh. Hmm? Ai inshallah. Hajde, hajde. E, tani të bëjmë dy. Pa, pa, moshe njerë, sa me bërë, më. Pa bën lidhje tjera. Vetë ta i. Shnosh. Ti s'ka bi peshk. Hajde ta hëngsha zemrën të parën. Bam. Ja. Hello të peshku not. Uh. Në është atë fjalë ma thej bro. Po zi not më shumë. O menaxher, o menaxher. O menaxher. Po e kapi? Kapi. Për to më nik se kom një parandje nik me vra po menaxher. Veç kujdes mos rrëzohesh rrugës menaxher. Kujdes mos rrëzohesh rrugës. Ai thash o çuna. Shtype pak rosat e. Ah, pse na e prishe qefin? Ai thash o çuna shok e peshku të kapish lek. She, ky është Rosh Dibrani bro, nuk ka brinja. Urime menaxher sa po bëre 718 euro. A, më futën. bro. E hap, jo menaxher. Tash nuk ka që të plasë, jo bro. A you know who? You know me. Dhe atë Milkjor. Qa bu? Nuk shumë e fjallë. Ne do shkojmë 500, po është se. Unë për XRP-n mendoj që se thanë që ta fusin kështu si monedhë për me ble nëpër markete, atë që thanë. Unë mendoj që ka më bo si USDT-ja, që s'do lëvizi. Po Ballkan Trumpi kur doli i boni ca milionera, ca tjeri groposi. E kena vizën o mama. Po s'du më shku. Veç për la shko në Amerikë, unë s'më pëlqen Amerika. No interes. Ah, mu është e mirë. Hajde bëj një 400 euro më mirë. Po për Kozmën qa mendoni? Kem pa që kishte, dhe e bë. Bëj milioner me në ditë, s'ku ka këtu ore. Për Kozmën thonë që është projekti i mirë. Ku keni parë të bësh milioner me në ditë? Ishte dhava qeni.